Ka nisur vit i ri akademik 2019-2020 në Universitetin e Qytetit të Elbasanit. Këtë vit kemi 11 degë të mbyllur dhe 7 prej tyre janë hapur me më pak se 10 studentë. Rritje theksuar ka Fakulteti i Mjekësisë, i cili ka 90% të kuotave të plotësuara, çka do thotë rreth 50% e gjithë studentëve të Universitetit të Elbasanit. Shkaku është sigurisht mungesa studentëve, mungesa infrastrukturës, mungesa investimeve. Kjo normal që është gjëra e keqe, sigurisht, sepse me 11 degë më pak mundësi, më pak studenta, më pak... Çdo gjë është më pak kualitet edukativ, sigurisht. Por shkaku mendoj se mund tjetë edhe emigrimi të rinjve jashtë shtetit për arsye në azilit, sigurisht. Shumica të rinjve ne i kemi dëgjuar në për shoqërinë tonë se është fjala e parë, letikim. Pse t'ikim? Mund të arrijmë këtu, mund të marrim një shkollë, mund të marrim një diplomë, mund të punojmë lapsit këtu. Ja shtetit nuk është se të na afrohet ndonjë gjë e madhe. Thjesht do kemi një rrogë pak më të lartë, le të themi, por nuk është se janë kushtet më të mira për ne. Mund të duken kushtet më të mira për nga jashtë, por kur e provon nga mbrenda, nuk është se janë kushtet më të mira. Diku te 4-5 vjet më parë u hap tregu gjermani punës. Ishte një treg pothuajse i panjohur më parë dhe u hap tregu për mjekësi. Për çajin e regjistruar? Për logjistikë. Kishit vështirësi në regjistrim apo? Jo, absolutisht, fare. Ishte deka juaj e përzgjedhur apo ju doli dhe unë në fakt përzgjoja disa dek. Mua më dolën maksimumi diku tek 3-4 dek, unë zgjoja logjistikës, ajo më duk më e përshtatshme. Nga gjithë dekët e tjera. Janë 11 dekë të mbyllur në Universitetin e Elbasanit. Si komenton këtë fakt? Me sa kam dëgjuar unë është për punë e penalizimit të zënë për shkak të mesatarës. Që nuk kapin mesatarën. Po, për shkak se të rinjtë tani kanë filluar migracionet, edhe mendojnë që jashtë është më mirë se sa këtu. Po, para Gjermania, studentë kërkojnë shumë shtiri në Gjermani. Nuk është diçka e mirë që këto degë janë shumë mbyllur, sepse shumë studentë në ditët e sotme i kërkojnë këto degë. Dhe shumë kanë aplikuar për në qytetin e Elbasanit, kështu që i është dhënë si mundësi dhe ka shkuar në qytetet e tjera.